Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, mirë po fillimisht ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. KQZ shpalli rezultatet përfundimtare për kryetar komune. Kosova larg vendeve që respektojnë të drejtat e njerëzit. Të drejtën e punësimit të vështirë e realizojnë edhe ata që përfundojnë studimet. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. Për festat e fundvitit, një dhurat për ju. Festome Ecofrut. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Kompania Alpetrol, me traditë lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitëse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfin, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimës dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur tashmë rezultatet përfundimtare të rrethit të dytë të zgjedhjeve për kryetar komune. Rezultati përfundimtar konfirmoi fitoren e kandidatit të LDK-s për kryetar të Ferizajt, Muharrem Sfarqa, me 22.936 vota ose 50.85% të numrit të përgjithshëm të votave të vlefshme. Bëhet e ditur se varësisht nga paraqitja ankesave në panelin e ankesave dhe parashtresave, rezultatet e zgjedhjeve të sivjetme mund të certifikohen shpejt, gjë që do të merrte fund procesi zgjedhor dhe do t'i hapej rruga formimit të pushteteve në për komunat e Kosovës. Përfaqësuesit e institucioneve dhe organizatave që mbrojnë të drejtat e njerëzit thonë se në Kosovë nuk ka respektim të duhur të këtyre të drejtave. Ata me rastin e ditës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit theksuan se mos respektimi të drejtave të njerëzit në rend të parë vjen si pasojë e mos zbatimit të instrumenteve ligjore të miratuara në kuvendin e Kosovës. Avokati i popullit Sami Kurteshi tha se mos respektim të drejtave të njerëzit ka në shumë fusha, derisa shkeljet më të mëdha ndodhin nga ana e gjyqësorit dhe ekzekutivit. Kurse Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit konsideron se Kosova në aspektin teorik ka arritur që të mbrojë të drejtat e njerëzit duke miratuar ligje, por në praktikë shkeljet e të drejtave të njerëzit janë të shumta. Edhe Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë thot se me shumë dokumente të drejtat e njerëzit në Kosovë janë të garantuara, por ato nuk zbatohen dhe si pasoj ka shkelje të drejtave të njerëzit. Në komunën e Ferizajt janë mbi 170 veta që kanë përfunduar në një fakultet, por nuk kanë mundur të gjejnë punë. Mungesën e një pune edhe pasi ke mbaruar studimet, ka nga ata që e konsiderojnë shkelje të drejtave të njerëzit. Dita ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, komunën e Ferizajt e gjen me qindra qytetarë me fakultet të kryer, por që nuk kanë mundur të gjejnë punë.
përveç konkurseve të ndryshme, të papunët me kualifikime të larta, janë drejtuar qendrës së punësimit në Ferizaj. Në këtë institucion gjatë vitit 2013 janë evidentuar 175 veta me fakultet të cilët presin punë. Zyrtarët e qendrës së punësimit në Ferizaj thanë se janë munduar që një numër prej tyre të angazhojnë në për programe të ndryshme që zbatohen nga kjo qendër, duke ofruar atyre punësim të përkohshëm dhe trajnime profesionale. Një pjesë e tyre janë kyç, ka punëkërkues cilët i kemi kyç në për skema punësimit, por cilët mas skema nuk janë punësua se i orientojnë për aftësim profesional që thash më herët. Zakonisht punëkërkues cilët janë të regjistruar, zakonisht kanë fakultetet të drejtimit ekonomik, që edhe ne kemi mundësi për shembull pak më tepër me fakultet ekonomik me i orientojmë qendrën e aftësimit profesional në drejtimin e administrim biznesit, ku janë modulet e kontabilitetit, po edhe që përmena ma herët edhe për mes kontraktuzve që tjashtëm që kontraktuar ministria. Brapa kamerës, disa qytetar me fakultet të kryer u ankuan se drejta atyre për të punësuar nuk u është realizuar me vitet të tëra. Ata u ankuan se konkurset e shpallura nga institucionet e Kosovës, por edhe firmat private, janë veç formalitete, por çuditërisht, asnjëri prej tyre nuk pati guximin që përvojat e veta në këtë aspekt t'i shprehin publikisht. Në anën tjetër, avokati Ferizajas, Admir Salihu, duke i mbrojtur të drejtat e atyre që kryen shkollim dhe mbesin të papun, tha se kjo është një shkelje kryesore të drejtave të njeriut në Kosovë, por Salihu thot se pak qytetar bëjnë ankesa për këtë të drejt. Ka raste ku, mirë po fatkeqësisht, ato raste vinë vetëm deri në shprehje të mbledhjes dhe nuk vazhdojnë më tutje sepse edhe po të vazhdojnë procedurat administrative në për institucione tona e mos flasmi derisa të vjen çështja në gjykatën aq të ngadalshme saqë shumë persona që janë profesionist në fusha të caktuara domon në fakt në vend se të inkurajojnë ata i sugjerojnë persona të tillë që dëgjojnë forma të tjera dhe mos fillojnë të paraqesin ankesa diçka tjera. E drejta punësimit, përveç ligjeve në fuqi të Republikës së Kosovës, garantohet me të gjitha konventat ndërkombëtare, sidomos me kartën sociale evropiane. Nëse në moshë të mitur, një grup fëmijësh Ferizajas thonë se përfaqësojnë departamentin e rinisë në Këshillin e Bashkisë Islame të Ferizajt. Sipas tyre, shumica e Ferizajasve e mbështesin mbartjen e mbulesës në shkollat publike dhe se ndalimi i saj paraqet shkeljen e të drejtave të njeriut. Në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, të rinj Ferizajas nga departamenti i rinisë së Këshillit të Bashkisë Islame ngritën shqetësime për diskriminimin e femrës me mbulesë. Si pas tyre, kushtetuta e Kosovës i garanton të drejtat dhe lirit e njeriut, por për kundër kësaj, në vendin ton nuk po respektohet neni 18 i Deklaratës Universale për të drejtat e njeriut për garantim të lirisë së mendimit, ndërgjegjes dhe fes. Të rinjt e qendrës së vullnetarve thanë se për pasoj shumë vajza me mbulesë sot nuk lejohen të vijojnë shkollimin. Për këtë, ata kanë bërë edhe një hulumtim rreth perceptimit të qytetarëve për përdorimin e mbulesës nga femrat. Si pas një anketimi nga qendra e vullnetarve të departamentit të rinisë së Këshillit të Bashkisë Islame në Ferizaj, qytetarët e përkrahin femrën me mbulesë. Të rinjt e kësaj qendre thonë se nga 50 të anketuar, 81% e tyre mendojnë se vajzat me mbulesë duhet të lejohen të vijojnë shkollimin. Ndërkaq, po si pas të njëjtës anket, 63% ndihen më të lehtësuar nëse mësuesja e fëmijëve të tyre do të ishte me mbulesë. Përkundër pritjes që nga orët e hershme të mëngjesit, ekipet e ekspertëve nga Departamenti i Mjekësisë Ligjore dhe i atyre të EULEX-it ende nuk kanë filluar gërmimin e një lokacioni në Rashk të Serbisë ku dyshohet që mund të ketë trupat të viktimave të vrarë nga lufta e fundit në Kosovë. Departamenti i Mjekësisë Ligjore njofton se vonesa është si pasojë e mos bashkëpunimit të palës serbe, e cila nuk ka shprehur gatishmëri për të ofruar mjetet e punës të cilat janë të domosdoshme për fillimin e gërmimeve. Drejtori i Departamentit të Mjekësisë Ligjore Arsim Gërgjaliu tha se gërmimet fillimisht do të zgjasin vetëm 5 ditë, vetëm sa për të parë vërtetësinë e informacionit lidhur me vendin e lokalizuar.
Sot në Mirash të Ferizajt u përurua renovimi i shkollës së këtij fshati me mbështetjen e Karitasit të Luksemburgut. Se çfarë është punuar në këtë shkollë tregon raporti në vazhdim. Për vite me radhë, nxënësit e shkollës Ali Hadri në fshatin Mirash kishin mësuar në kushte jo të mira. Ndërsa fal një donacioni nga Karitasi i Luksemburgut, nxënësit dhe mësimdhënësit, por edhe stafi tjetër i shkollës, do të kenë kushte shumë më të mira për të punuar e mësuar. Shkolla tani e tutje, përveç që ka dy ere dritare të reja, termoizolimin, ajo ka edhe ngrohjen qendrore dhe nxënësit nuk do ta ndjejnë të ftohtin, ndërsa shkolla është pajisur edhe me mjetet e konkretizimit për lëndë të ndryshme. Në pamësi për të prekur një instrument muzikor, për të prodhuar vetë tingull, në pamësi për të zuar një libër, në pamësi për të eksploruar një kompjuter, si mund të dini fëmijë nëse do të jetë këngëtar, instrumentist, inxhinier kibernetik, shkrimtar, kritik, politikan, mjek apo mësues. Prandaj, ju prashëm punës. Si këshilli i shkollës, vetes i dha një obligim dhe përgjegjësi. Hartuam planin zhvillim të shkollës, dhe synimet tona ishin për të ndryshuar mirësisht infrastrukturën e shkollës. Për 4 vite, jo vetëm që realizuam të gjitha planifikimet, por edhe kaluam përshkrimet tona, pasardhim i kënaqur që shkolla jonë shërbes si model i një shkolle moderne. Ambasadori i Luksemburgut në Kosovë tha se përkushtimi që kanë parë në këtë shkollë nga mësuesit dhe nxënësit duhet të vazhdojë edhe më tutje. Kjo ndërtesa është vetëm një send përkushtimi e mësuesve, vullneti i nxënësve. Kjo është ajo që ka me bërë një shkollë një sukses. Unë jam i bindur që shkolla nuk është shkollë, por është minier. Është minier kur nxjerrën jashtë në dritë, në shesh, talentet, njohurit, aftësit, nxënësve. Edhe arsimtarët janë minatorët. Okay? Edhe aftësit që janë brenda studentëve o nxënësve janë si margaritarë, gjeva hirtë. Ndërkaq, drejtoresa e Karitasit të Luksemburgut, Marie-Jose Jacobs, tha se i gjithë populli i saj, mburret me atë që ka bërë për fëmijët e Kosovës. Ajo gjithashtu porositi edhe prindërit, mësimdhënësit dhe të gjithë që të kontribuojnë në edukimin e fëmijëve me aktivitetet të ndryshme edhe jashtë shkollore, sepse si pasaj, veç objekti nuk ndikon asgjë nëse nuk ka një përkushtim nga të gjithë të lartë përmendurit. E kryetari në largimi komunës e Ferizajt, Agim Aliu, falenderoi Karitasin dhe popullin e Luksemburgut për të gjitha projektet që i ka realizuar në komunën tonë, e sidomos në sistemin arsimor. Si ky projekt që është shumë i veçantë, kemi pasur nderin dhe kënaqësin që me qeverinë e Luksemburgut, po ashtu tashmë të finalizojmë projektin tepër të veçantë për 4 milionë gjysmë me euro qendra kompetencës që tregon vërtet për një përkushtim, por edhe për një vizion të përbashkët që ka pasur komuna e Ferizajt dhe qeveria e Luksemburgut. Prandaj edhe një herë, shumë faleminderit qeverisë së Luksemburgut, shumë faleminderit taksapaguesve të qeverisë së Luksemburgut. Për renovimin dhe pajisjen e shkollës Karitasi i Luksemburgut ka financuar 70% të mjeteve, ndërkaq 30% të tjera të shumës prej 160.000 euro i ka siguruar Kuvendi Komunal i Ferizajt. Policia e Kosovës në bashkëpunim me njësitin e Euleksit për krim të organizuar në një operacion të gjerë kanë arrestuar 5 persona për kontrabandim me migrant. Arrestimet janë kryer në Raovez dhe Skënderaj. Policia ka identifikuar 20 viktimat të këtij rrjeti kontrabanduesish me migrant, të cilëve ky grup u ka marrë nga 1500 deri në 2000 euro për person, me premtimin se do t'i dërgojnë në shtetet e Evropës Perëndimore përmes rrugëve ilegale nëpërmjet Serbisë dhe Hungarisë. Të arrestuarit dhe viktimat janë të gjithë shtetas të Kosovës. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.